jemi në zonën e mjëshqetas, ku një anketu e si në ka ardhur në një banes për të bërë registrimin e saj dhe të banorve. Si pas të dhe dhenave të instat, në zonat rreth tiranës, të gjithë banorët janë treguar të, të gatshëm për t'ju përgjigjur pyetjeve të censit. Kjo është Mercida Velia, anketuese i instat për censin. Gjdo dit ajo troket në dyër të banorve të myshjet as për të bërë registrimin e popullësis dhe banesave, duke që në vajzë zonës e ka më të letë komunikimin me ta, pasi shumica e njojnë. Veç kësaj, banorët e zonave rurale janë të më të gatshëm të përgjigjen anketuesve, sesa ata në zonat urbane. Përsoj që shumë, e kuptoj, ishim normal. A kishte ndonjë pyetje që ju e patët të vështirë ti përgjigjeni? Jo, asnjë pyetje s'kishte. Ishte çdo gjë jo e lehtë për mua. Banorët e komunave nuk i kanë refuzuar anketuesit si që ka pasur raste në disa qytete. E curia pozitive e procesit në zona rurale konfirmojt edhe nga zyrtar të instatit. Njësit administrative, petrel, bërgjit, krab dhe shëngjër që unë bulloj, procesi ka vijuar, si që thash, normalisht, anketuasit ka ndalë në teren dhe familjarët i janë përgjigjur anketuasve. Koa anketimit varet nga madhësia njësis ekonomike familjarët, Një familje ose një njësi ekonomike familjare përbërnë dheri në 4 persona, zjatë nga 20 deri në 30 minuta. Janë raportuar raste ku anketuesit i kanë bërë qytetarve vetëm 5 apo 8 pyetje dhe të tjerat u kanë thënë se do i plocojnë vetë. Janë 100 pyetje të censit që të gjithë janë të detyruar të përgjigjen, veç 3 pyetjeve opcionale bifejn, gjuën dhe kombësin. Për rastet kur anketuesit nuk i bëjnë të plota pyetjet ndaj qytetarve, instat ka penalitete. Gjdo anketues, nga filimi dhe në fund duhet atë bëj e, intervistën në familje dhe nuk lejohat që të bëhen pjesërisht pyetjet. Pra duhet të bëhen të gjithë pyetjet përveç tre pyetjeve, gjuëa, etnia dhe theja, ku familjari është le temi i lirë të zjedhë nëse do të i përgjigjet të tyre pyetja dhe apoja. Në lidhur me masat, anketuasit të cilat nuk, e bëjn, nuk i bëjnë të gjithë pyetjet, është me nduar që të meren masa ndaj tyre me qëllim që të identifikohen dhe ti të rrishet vërrejtje këtyre anketuasit. Në të gjithë vendin operojnë 5.220 anketues që po bëjnë në registrimin e popullësis dhe të banisave.